Më bëri vërtet po shikoj me vondi sepse në Baleta s'kisha qenë ndonjëherë, po që gjithsesi duket që qytet shumë i bukur, mirë, kështu virtualisht. Të mori po. Jo, vërtet ja vlente, ishte një informacion shumë i bukur, po ka shumë monumente. Shumë zhvillim, po pikërisht pra dhe duket që ke se çfarë të shikosh, për të. Dhe janë të gjitha të grumbulluara në një vend, sepse nuk është fort i madh si vend, kështu që mund të shëtisësh, kjo është e veçantë, që ti mund të shkosh në këmbë nga njëri te tjetri, pa pasur nevojë për mjete, makinë, bileta, avion, trena, gjëra të kësaj natyre, kështu që e bën të thjeshtë për dikë. Mjaftë të shkosh në një destinacion shumë interesant. Mirë, ne jemi tani në momentin kur flasim paksa për ngjarjet ndërkombëtare dhe këtë e bëjmë si për herë, si çdo të premte me producenten e lajmeve ndërkombëtare këtu na dy CNN, Rosalba Bejdo. Mirëmëngjes Rosalba. Mirëmëngjes Rosalba. Dhe kemi se për çfarë të flasim sot apo jo, sepse ka ngjarje Bota zjen me sa duket, por cilat janë temat që Rosalba ka përsëritur, i ndjekim tek kjo kronika. E kishte planifikuar prej kohësh, por vetëm tani Turqia gjeti terrenin e favorshëm për të nisur ofensivën e shumëpritur kundër milicive kurde në Siri. Vendimi i papritur i presidentit amerikan Donald Trump për të tërhequr trupat në rajon i dha hov aksionit turk. Ushtria e Ankaras nuk humbi kohë dhe nisi bombardimet ndaj pozicioneve kurde, aleat të Shteteve të Bashkuara në luftën kundër ISIS. Viktima e të plagosur mes popullsisë civile u shënua në ditët e para të operacionit pranvera e paqes, por Donald Trump u përpoq të hiqte përgjegjësinë nga vetja. Nuk e mbështes ofensivën, tha kreu i Shtëpisë së Bardhë, duke shtuar se lufta mes Turqisë dhe kurdëve vijon prej shekujsh. Bashkimi Evropian dhe Kina reaguan ashpër, ndërsa kurdët akuzuan Trump për thik pas shpine. Erdogan paralajmëron Europën të mos e pengojë, ose në të kundërtën, do dërgojë drejt kontinentit të vjetër miliona refugjat në Siri. Kjo ishte java e çmimeve Nobel, vëmendja kryesore të cilave bie tek ai për letërsinë dhe paqen. Autoria polake Olga Tokarczuk dhe austriaku Peter Hanke triumfuan mbi 200 kandidatët e tjerë, ndër të cilët edhe giganti i letërsisë shqiptare Ismail Kadare, duke fituar Nobelin për letërsinë për vitet 2018 dhe 2019. Akademia Suedeze vlerësoi zhvilluesit e baterive me litium me Nobelin në kimi, ndërsa në fizik, çmimin e fituan 3 shkencëtarët që cilësohen përgjegjës për hartëzimin e vendit të tokës në kozmos, i shumëpritur Nobeli për paqen, me pretendent kryesor aktivisten Greta Thunberg, avokatën për të drejtat e njeriut Amal Clooney, apo agjensinë e OKB-s për refugjatët UNHCR. Ngjarje. Ka shumë gjëra. Dua që t'i jap fjalën Rosalbës, na ndihmoj pak nga ta nisim Rosalba. Do doja ta nisni me Turqinë, bombardimet e Turqisë në Sirinë Veriore, ka qenë ngjarja e javës në fakt. Ka qenë headline në të gjitha mediat, pasi është vërtet një ngjarje e rëndë. Turqia e kishte pritur prej kohësh këtë ofensivën në Sirinë Veriore, kishte pritur prej kohësh dhe kishte planifikuar sulmin kundër kurdëve prej shumë kohësh, por vetëm tani gjeti momentin e përshtatshëm. Po ti po thua që koha e shkurtër që u desh nga telefonata midis zotit Trump dhe zotit Erdogan tek sulmi tregon edhe për faktin që ky sulm ka qenë i mirë planifikuar prej kohësh. I mbajtur në cilëtar gati. Donald Trump ka dashur ta heqë atë përgjegjësinë nga vetja, po edhe Donald Trump ka qenë në dieni të planeve të Turqisë. Dihet që Turqia me kurdët është në luftë prej 3 dekadash. Kurdët kërkojnë autonominë brenda shtetit turk, e megjithatë forcat kurde që luftojnë në Siri, sepse kurdët janë të shpërndarë në Siri, Irak, janë një popull pa shtetin e vet. Janë një popull pa shtetin e vet. Nuk kanë YPG-t, forcat kurde që luftojnë pra forcave siriane, nuk kanë lidhje me PKK-n kurde, të cilën Erdogan e quan organizatë terroriste, megjithatë marrëdhënia e tyre është shumë komplekse, nuk janë e njëjta gjë. Erdogan e kishte kërkuar prej kohësh këtë sulm dhe menjëherë pasi Donald Trump njoftoi pra se do të rrishte trupat e veta nga Siria Veriore, Erdogan nuk ka pritur as një sekond dhe ka njoftuar nisjen e ofensivës pra në Sirinë Veriore. Po nuk ka qenë ofensiva ndaj kurdëve është një gjë, po disa video që qarkullojnë në Twitter, unë nuk e di nëse janë të konfirmuara ende, duket sikur janë, por kanë qenë të tmerrshme, sepse janë civilët që jo vetëm po zhvendosen për shkak të kësaj, po ato që pashun ishin fëmijë të vrarë në rrugë, civil që ulërisnin, domethënë ishte një skenë e tmerrshme e ndodhur mbas sulmeve ajrore ndaj popullsive
kurde, po themi Sigurisht Blendi, kjo ishte edhe ajo që i druheshin ndërkombëtarët, do të ketë viktima të humbje të mëdha civile, ka pasur një 65.000 vetë janë larguar nga Siria deri tani, ka pasur një shpërngulje masive, ndërkohë që flitet për mbi 29 viktima civile, mes të cilëve edhe shumë fëmijë. Është një katastrofë të cilës bota është shkaktuar nga Turqia dhe të cilët ishte përpjekur ta mbante nën kontroll deri tani. Dhe kurdët e kanë cilësuar këtë si një thik pas shpine nga ana e Donald Trumpit. Kujtojmë se kurdët kanë qenë aleatët më të fortë dhe për faktin që i tërhoqi trupat apo jo? Jo, për faktin që tërhoqi trupat dhe i dha dritën jeshile në një farë mënyrë Turqisë që të sulmonte. Mbajmë ato vajzat kurde para pak vitesh që stërviteshin edhe që luftonin ISIS-in. Kanë qenë luftëtarët më të fortë kundër ISIS-it dhe aleatët më të ngushtë të Shteteve të Bashkuara. Amerika kërkoi fort për një aleat për të mundur ISIS-in, provoi të trajnonte forca të ndryshme sepse në Siri veprojnë milici të ndryshme, të cilat rezultuan më vonë që edhe kishin lidhje me ISIS-in. Amerika dërgonte armë të cilat përfundonin prapë në duart e luftëtarëve të Shtetit Islamik. Kurdët rezultuan aleatët më të fortë, janë luftëtarë të aftë, bëhet fjalë për rreth 40.000 luftëtarë që operojnë në këtë zonë, por të cilët tani ka ndodhur dhe edhe në të shkuarën me Shtetet e Bashkuara, të cilët e kanë lënë në baltë kurdët edhe në kohën e Saddam Huseinit, kur i shfrytzuan për të luftuar, pra për të rrëzuar qeverinë e Saddam Huseinit dhe pastaj nuk i mbështetën më në terren. E kanë cilësuar pra si një thik pas shpine dhe është vërtet një tradhti nga ana e Donald Trumpit, megjithse ky përpiqet ta zhvlerësoj situatën, thotë është një luftë që ka vijuar prej kohësh mes Turqisë dhe kurdëve. Unë u përpoqja tha ti jepja fund një lufte të kotë, por nuk mund të ndaj luftën dhe ka ngjallur shumë polemika deklarata e Donald brenda shtepo. Ka ngjallur shumë polemika deklarata e Donald Trumpit se nuk kemi pse t'i ndihmojmë kurdët, ata nuk kanë luftuar kranesh në Normandi në luftën e dytë botërore, një deklaratë që është cilësuar shumë kontroverse nga analistët edhe për vetë standardin e Donald Trump. Megjithatë reagimet forta ka patur edhe nga Erdogan në brëm apo jo? Sidomos drejtuar ndaj Bashkimit Evropian, duke thënë që mos e quani këtë një pushtim, sepse në të kundërtun do të sjellë refugjatët në Europë. E vërtet ashtu ka thënë edhe Donald Trump. Duket që e ka marrë vërtet seriozisht dhe nuk besoj se do të ka marrë seriozisht dhe megjithëse Donald Trump është përpjekur ta heqë përgjegjësinë nga vetja, ka qenë vërtet një dritë jeshile dhe Erdoani e di këtë gjë. Duket se Donald Trumpi në këtë rast ka dashur të shpëtojë misin me Turqinë dhe kohët e fundit kishte nisur të zhvillonte patrullimet përbashkëta ushtarake në pikërisht në atë zonë dhe nga kjo zonë pastaj tërhoqi trupat. Kjo duket se nuk ka qenë mjaftueshme patrullimi, ka dashur të jap një provë tjetër misie Donald Trump duke tërhequr trupat. Erdogan ka reaguar ashpër ndaj Bashkimit Evropian, ka thënë në qoftë se ju përpiqeni të më pengoni, unë do të dërgoj 3.6 milion refugjatët sirian në shtëpinë tuaj. Dhe mund ta bëj Erdoani këtë. 3.6 milion refugjatë sirian gjenden vërtet në Turqi. Dhe Erdoani pikërisht me ofensivën që po zhvillon pra në Sirinë Veriore, thotë që duhet të krijojë një zonë të sigurt ku të zbarkojnë të gjithë emigrantët, refugjatët sirianë që të vendosen aty. Kurdët që janë atje. Po është diçka tjetër që në brenda Shtetit Bashkuar të Amerikës disa prej mbështetësve më të fortë të aleatëve të zotit Trump, që kanë qenë edhe djathta e krishterë. Atje i janë vënë kundër. Pat Robertson, që është një ndër personalitetet atje, ka thënë se me këto veprime tradhtare ndaj aleatëve kurd, zoti Trump nuk është më nën mandatin qiellor, siç ata e konsiderojnë, pra që presidenti merr një, po themi, vajim nga Perëndia, dhe nëse Donald Trump humbet bazën e krishterë, që megjithse ai s'ka qenë personazhi më kristian i mundshëm, po themi, vlerat që ka përfaqësuar, e kanë mbështetur fort atë. Dhe janë kisha me mira besimtar, ku thot pastori do votojmë për këtë, pra janë të rëndësishme. Dhe nëse pastorët fillon të thonë nuk do të votojmë më për këtë, kjo mund t'i lëkundë ati pozitat në zgjedhjet që vinë shumë shpejt tani më. E vërtet, Blendi, dhe në fakt duhet jetë kështu. Kjo drita jeshile që Donald Trump është diçka që po kritikohet pra edhe në bazën e vetë republikane, pasi përveç kësaj ekziston dhe rreziku sepse kurdët mbajnë të burgosur rreth 12.000 luftëtarë të ISIS-it. Dhe nuk dihet se ç'do të ndodh me fatin e tyre. Në qoftë se kurdët përballen me luftime të ashpra, sepse mendohet që megjithse janë luftëtarë të aftë, nuk e kanë atë artilerinë e rëndë të nevojshme për të përgjigjur sulmeve ajrore që vijnë nga Turqia. Është një superforce. Një superforce. Mendohet çfarë do të ndodh me këta luftëtarë të ISIS-it pra. Dhe pyesin të gjithë, ku do ta gjej Donald Trumpi aleatin e radhës për të luftuar ISIS-in në qoftë se kurdët shfarosen nga Turqia, sepse Turqia këtë ka ndërmend të bëjë një spastrim etnik të popullsisë kurde për ta pastruar zonën totalisht pra nga luftëtarët që gjenden atje.
Mirë, I lëm për pak Trumpin dhe problemet e tij, që me sa duket nuk kanë të sosur asnjëherë. Dhe flasim për një tjetër lajm I cili ishte I rëndësishëm jo vetëm për faktin sepse flasim për çmimet Nobel të letërsisë dhe që bëjnë interes të vetë. Ka qenë fakt Aulona java e Nobel. Java, që është e vërtetë, por do të jeni më të fokusuar se me shpresë janë ato që çmimet më të rëndësishme. Ndoshta edhe Kadare mund të merrte, por që për fat keq edhe këtë radhë nuk arriti dot, por ama pati shumë polemika apo në këto. U duk vërtet e fitoi edhe Polakja, ndërkohë çmimin e 2018-s. Shkrimtarja polake dhe austriaku, por ndërkohë u morën kaq shumë të sa që 2019-ën. Duket sikur po flasim më pak për shkrimtaren polake, por që nëse mund të informosh për të shkrimtarja polake njihet si një prej shkrimtareve më të njohura të brezit të saj në Poloni. Shquhet për stilin e veçantë të shkruarit të një bashkimi midis reales dhe mistikes, për një imagjinat të pamas, për cilën edhe është vlerësuar. Ka shkruar disa romane në prozë, në tregime të shkurtra dhe romane të tjera për cilat është vlerësuar dhe ka marrë çmime të shumta ndërkombëtare. Megjithatë, ishte pikërisht Peter Handke ai që ngjalli dhe polemikat më të mëdha për faktin se ka qenë një mbështetës I zëshëm I regjimit të Slobodan Miloševićit dhe ka kundërshtuar ashpër bombardimet e NATO-s në Serbi. Ka dalë atëherë, madje ka refuzuar edhe çmime në vitin 1999, ka refuzuar një çmim prestigjioz në Gjermani, pikërisht në shenjë proteste kundër bombardimeve të NATO-s, madje ka mbajtur edhe një fjalim në varrimin e Slobodan Miloševićit në vitin 2006. Ka bërë deklarata fyese dhe kontroverse në shumë raste, duke e krahasuar me sulmet ndaj serbëve, ndaj popullit serb, me holokaustin që kanë përjetuar pra hebrejt, gjë për të cilën më pas ka kërkuar ndjes, ka qenë një rrëshqitje gjuhe. Ka mohuar edhe masakrën e Srebrenicës gjithashtu. Ka mohuar masakrën e Srebrenicës. Nuk e ka mohuar, thjesht tha që muslimanët atje vranë veten. Dhe u vranë me shtyre. Deklarata shumë të rënda Blendi që e bëjnë edhe nuk e di të pa kuptim këtë çmim, pasi vërtet vlerat letrare, arti dhe të gjitha nuk duhet të jenë kaq të pandara nga ato morale. Ndoshta s'ka më as vlerë, sepse ky çmim vinte mbas një viti kur Akademia u përfshin skandalet seksuale, prandaj nuk e dhanë vitin 2018 dhe dolën para pak ditësh për të thënë që këtë vit ne do të mendojmë mirë, do ta japim në mënyrë të tillë që të shikojmë nga gra, vetëm 15 gra. Po pra. Vinte në një moment shumë delikat për vetë Akademinë. Nuk do përshëndohemi në Evropë, fituan 2 evropianë. Po mendohej që do të zgjidheshin figura të pastra. Nuk I duhej Akademisë një tjetër furi, një tjetër stuhi, domethënë pas asaj që përjetoi, pas skandalit seksual, pas dorëheqjes së antarëve, dhe duket se do të jetë pa aq e fortë pasi ka pasur reagime të ashpra ndërkombëtare, ka dërguar letra, edhe nuk e di Salman Rushdie, autori I vargjeve satanike, ka qenë një prej kritikuesve më të ashpër prej shumë vitesh, që në 1999 kishte bërë një artikull për The Guardian, ku e quante fituesin pra si idiotin e vitit për komentet. I dyti në garën për të shpallur idioti I vitit, ishte një idiot tjetër atë vit që për komentet dhe idiotësirat që siç tha, madje Rushdie ka reaguar edhe në një tweet të Vlora Citakut, që është ambasadorja pra e Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe që ngrinte pra dyshime si ka mundësi që Akademia prestigjioze I jep çmimin një njeriu të tillë që ka mohuar genocidin. Kjo është diçka për të realisht për të diskutuar, sepse ka hapur shumë polemika. Kemi parë që edhe kryeministri ynë, madje mjaft. Shiko, do të bëj një vetëm një hot club, mbyll club këtu. Ka dhe njerëz që se kanë idenë kush është Peter Handke, nuk kanë lexuar asnjë gjë. Edhe kanë qejf që ta shfrytëzojnë këtë moment për të qarë vajtuar për viktimat e Srebrenicës, që ka një hipokrizi në vetvete. Po e mbyllim këtë club. Ky lexoja edhe nga një tjetër Hari, njëri ndër shkrimtarët e tjerë, Hari Kunze, e quan këtë një talent briljant. Por është I verbër nga ana etike. Pra ky është një person I cili me dieni, me ndërgjegje, jo vetëm e ka mbështetur Miloševićin, po si thua, I ka bërë tifo Miloševićin. I ka bërë dhe thuhet që është ndikuar dhe në letërsinë e tij nga ideologjia pra pro Miloševićit, domethënë reflektohet edhe në letërsi. Prandaj duket disi absurde që një shkrimtar I tillë, pavarësisht të genialitetit, pavarësisht talentit, nuk duhet të qëndrojnë të shkëputura këto vlera, morali me artin Blendi, sidomos në një kur bëhet fjalë për një çmim të tillë si Nobel I
për letërsinë, për jehonën dhe rëndësinë që ka ky. Dhe presim të tjera çmime apo jo? Presim të tjera çmime, është Nobeli për paqen, i cili jepet sot, ka qenë bashkë me letërsinë, është një prej Nobelave më të rëndësishëm cilësohet. Pritet prej një viti tashmë. Kandidatët janë 301, por lista e plotë e kandidaturave për Nobelin e paqen nuk mësohet kurrë, publikohet e plot pas 50 vjetësh. Është një rregull strikt të cilin e ka kërkuar vetë Akademia, jepet në Oslo ndryshe nga pavarësisht kësaj apo. Po ka. Disha thosha që jepet në Oslo dhe ky është një kuriozitet sepse vetë Albert Nobel ka kërkuar që ndërsa të gjitha çmimet e tjera Nobel jepen nga Akademia Suedeze, vetëm çmimi Nobel për paqen jepet në Oslo dhe sikur janë dy akademi paralele. Më e përfolura për të fituar këtë çmim është Greta Thunberg, aktivistja 16 vjeçare, e cila u bë ikon pra e luftës kundër ndryshimeve klimatike, e cila ka mbajtur fjalime të rëndësishme në Kongres, në Bashkimin Evropian, e cila mobilizoi 4 milion vetë rreth globit në atë protestën e quajtur gjatë të premteve, atë që se kanë bërë shumë të tjerë. Disa kanë ngritur zërin kundër kandidaturës së saj, e kanë cilësuar ndoshta mënyrën se si është konfrontuar me liderët botror, retorikën e saj, pak të egzageruar dhe arrogante për një vajzë 16 vjeçare. Dhe ka pasur kritika. Megjithatë, në qoftë se do ta fitojë Nobelin, do të jetë nobelistja laureatja më e re në të gjitha fushat, duke tejkaluar kështu Malala Yousafzai, pakistanezja e cila u vlerësoi në 2014. Opinioni im nuk është se imi të paktën, nuk është se vlen ndonjë gjë kush e di se çfarë. Unë kam respekt për atë që Greta bën. Por nuk e di nëse ka moshën ende për të dhe lufta e saj është përpara. Dhe ajo është një luftëtare më shumë se sa një po themi Nobel për paqen. E mendojnë dhe shumë analistë. Shikojmë, mbase varet se shikojmë. Po shkurtimisht Rosalba. Abiy Ahmed është kryeministri i Etiopisë, i cili dha fund luftës me Eritren dhe është një tjetër kandidat që lakohet si fitues i mundshëm. Është gjithashtu Jacinda Ardern, është kryeministre e Zelandës së Re, e cila pas sulmeve në Christchurch në muajin mars, arriti që vetëm brenda një muaji të kalonte në parlament ligjin që ndalonte armët gjysma automatike. Është gjithashtu edhe lideri i indigjenëve të Brazilit, i cili pra u thoqi fushatën për mbrojtjen e Amazonës dhe që mbajti një fjalim që u takua me liderët e G7-s pra për të kërkuar mobilizim kundër aktiviteteve të shpëllëzimit të Jair Bolsonaros, që po shkatron pra pyet Amazonës. Pra shumë emra të rëndësishëm. Enciklopedike në çdo paraqitje të saj Rosalba Bejdo këtu me ne, zotërim mbi lajmet që ndodhin në një javë në botë dhe nuk janë pak. Shumë faleminderit që jeni. Po, përpara se ta ndajmë Rosalbën, më lër që ti them edhe 100. Ta ndajmë Rosalbën, të ndajmë Rosalbën. Edhe 100 Rosalba. Faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit që nisa ditën me ju. E nisë ditën me ne.